Janina Ano është një nga kandidatët për deputet të partisë Lëvizje e Re për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Ai kryeson listën e qarkut Durrës të këtij subjekti politik që mbaron për herë të parë. Në një intervistë për Adrianet, kandidati Ano tregon arsyet pse i është bashkuar kësaj force politike, duke bërë edhe dallimin me partitë politike më të mëdha në vend. Ndryshimi nuk mund të vijë nga e vjetra, shprehet ai. Kandidati për deputet i qarkut Durrës, Janina Ano, nuk e fshi besimin se forca politike që ai përfaqëson brenda një harku të shkurtër kohor do të jetë partia më e madhe në vend. Vendosur që në këto zgjedhje ti bashkoheni Lëvizjes së Re. Çfarë përfaqëson kjo parti, sigurisht shkurtimisht, po edhe pse kjo zgjedhje e juaj? Atëherë kjo parti Lëvizje e Re është ashtu sikurse ka emrin një lëvizje krejtësisht e re, krejtësisht e pastër. Prej mëse 10 vitesh që mbajmë montun këtu vetëm në Shqipëri, thuhet vazhdimisht, do zoti po del një lëvizje e re, një lëvizje nga intelektualët, nga qytetarët, një lëvizje e thjesht por e pastër, që të bëjë ndryshimin. Unë besoj se të gjithë qytetarët shqiptarë, pa përjashtime, kanë në vetvete këtë dëshirë, madje edhe ata që janë pjesë e partive të tjera. E pra kjo lëvizje tashmë është realitet. Me thënë të drejtën, fillimisht kam hezituar pak për të bashkangjitur. Kjo është mos e normale dhe impakti që na vjen nga qytetarët është ai po sikur dhe ju të jeni si tjerët, sepse fjalët e bukura tashmë janë gjithandej. Të gjitha partitë pak a shumë thonë ato fjalët, akoma edhe këto të vjetra thotë jemi për ndryshimin. Pra ndryshimi do na vijë nga e vjetra, që nuk ka dhe sens logjik. Me të kuptuar se çfarë është Lëvizja e Re, jo vetëm që u bashkova, po thash unë jam i gatshëm të dalë përpara. Realiteti në Shqipëri është tejet i vështirë. Njerëzit tashmë kanë frikë akoma të shpalosin idet e tyre dhe të flasin. Dhe për këtë arsye shpeshherë duhet në një guximtar, në një dikush që të shërbejë si model, flasim kështu. Dhe unë në profesion jam trajner. Jam trajner dhe gjatë gjithë kohës jam përpjekur që qoftë sportistëve, qoftë nxënësve të mi si mësues, ti shërbej si model. Pra ti ta jap vetë shembullin e parë. Mjaft më duke kërkuar, bëhuni të mirë, bëhuni të ndershëm. A nuk është kjo pyetja ose reagimi që kanë qytetarët ndaj politikanëve apo ndaj të tjerëve? Thonë gjatë gjithë kohës, bëni kështu, do zoti bëhet ashtu dhe kur nuk marrin përsipër ato përgjegjësitë e tyre. A është e mundur që të bëhet kjo që thoni ju, pra, të vi kjo frymë e re? Unë besoj që tashmë ka ardhur. Tashmë ka ardhur, por është akoma pak e njohur, për të thënë të vërtetën. Sa po qytetarët shqiptarë të kenë mundësinë të ofrojë kjo mundësi, ashtu sikurse po bëni ju dhe unë ju falenderoj përzemërsisht, të jepet kjo mundësi nga mediat masivisht që kjo ide të bëhet e njohur. Unë besoj që shumë shpejt të gjithë qytetarët shqiptarë do ta përqafojnë televizin. Ju thoni që t'i jepet mundësia nga media. Pse? Ka pasur një pengesë për televizin? S'është e vërteta, ne kemi një blok total nga mediat e mëdha. Po themi kështu. Është e pamundur për ne të jemi në emisionet e tyre. Ashtu siç unë e gjykoj dhe e analizoj, është fakti që për fat të keq mediat shqiptare janë të kapura nga politika, nga sistemi, jo nga një parti, nga të tre partitë të mëdha. Dhe sigurisht këto parti nuk mund të lejojnë një lëvizje të pakontrolluar të dalin në media. Partitë të mëdha ushtrojnë presion të vazhdueshëm ndaj qytetarëve shqiptar, po sigurisht e dinë që këta nuk janë budallënj. E dinë shumë mirë që nëse qytetarët shqiptar do njihen me një ide të pastër, do ta mbështesin atë. Kështu që unë besoj që është pikërisht frika e tyre ndaj kësaj ideje. Shpeshherë ne na thonë që jemi parti e vogël, por nuk është e vërtetë. Partitë e vogla janë ato parti që lindin si të vogla. Partitë e vogla janë parti që nuk kanë kur vizionin për të ndërtuar diçka. Ne kemi lindur si parti e madhe, por kemi pak antar akoma. Ne jemi një parti me jo shumë antarë akoma, po një parti tejet e fuqishme, pasi ne bazojmë tek ideja dhe tek vlerët. Ky është kriteri jonë i parë. Çfarë garanci ofroni
ju atyre që do t'ju besojnë votën që vota atyre do të numërohet siç duhet, nuk do të tjetërsohet. Nëse qytetari shqiptar votën ja jep po themi PS-s ose PD-s ose LSI-s, çfarë vlere do ketë kjo votë? Flasim për qytetarin e thjeshtë. Pra, tashmë e dim të gjithë që situata në Shqipëri është bërë padurueshme. Jemi deri këtu me ato fjalët boshe të politikanëve të stërmëdhenj, që thotë kemi këto statistika, kemi ato statistika, ndërkohë që të gjithë ne që dalim në rrugë, në këmbë, të gjithë ne që jetojmë jetën e përditshme, e dim shumë mirë që pothuajse të gjithë të rinë duan të largohen. A është e rastishme kjo? Pra, situata këtu është e padurueshme. Nëse ne ja japim përsëri votën këtyre, çfarë vlere do ketë? Pra, unë po them edhe nëse votat që qytetarët shqiptarë do japin LRS nuk numërojnë ashtu si duhet, ato prapë kanë vlerë. Pasi do e marrin mesazhin partitë të mëdha. Populli nuk po ju don më, nuk po ju mbështet më, nuk janë më, siç e thonë kështu rëndom dele. Për të ardhur pastaj në një përgjigje konkrete, janë dhënë garanci nga ndërkombëtarët, nga ambasada amerikane, por edhe nga legjislacioni në fuqi. Pra, me ligjet që janë vendosur këtë radhë, çdo subjekt politik ka të drejtën të kërkoj rihapjen e kutive dhe rinumërim. Gjithashtu, brenda rregullave është që nëse preket vota, pra mbas rihapjes në shohim që dikush ka manipuluar votat, atëherë i dënohet me 8 vjet burg. Ky mesazh do i shkojë çdo numëruese, dhe nëse ata janë aq të fortë ose aq pasionant mbas partive të mëdha sa që do thonë ja vlen të bëj 8 vjet burg për këto parti, atëherë po mund të vihet, por nuk besoj se ka trima të tillë në Shqipëri. Pra unë besoj që vota nuk preket. Lëre do luftoj fort, lëvizja re luftën e saj bënë në mënyrë institucionale dhe forca me madhe, besoj unë, një subjekti nuk është të bërtasi hajde të mos njojmë zgjedhjet, hajde të prishim rendin, por është ndjeki që është mënyrë institucionale. Ndërkohë, që të fushatës zgjedhore, ju besoj keni zhvilluar takime të ndryshme me bashkë qytetarët. Cë ta përcaktoni këtë fushatë që periudhë për tjetës ka qenë ndryshe edhe si pasojë masave kufizuese anti-Covid? Mua kjo është përvoje e parë politike, pra mund të them vetëm ndjesit e tanishme, nuk mund të bëj krahasime me më përpara. Kjo fushat, sidomos në rastin tonë, që jemi një parti pa buxhet, dhe kur them pa buxhet, jo vetëm pa buxhet qeveritar, por pa buxhet në përgjithësi. Ne preferojmë të ngelemi të pastër, pra mos të kapemi as nga një biznesmen, as nga një donator, por të vazhdojmë rrugën tonë kështu. Dhe si tillë edhe fushatën e kemi përshtatur, pra me takime derë më derë, me njërës në tavolina, me njërës të thjeshtë. Ajo që më ka bërë përshtypje është e para, që këtu ekziston një frikë e jashtëzakonshme. Mua më kujton ato vitet 90, ku njerëzit e donin ndryshimin, por ndërkohë duke i mbetur në mendje kultura komuniste, thoshin se mos kjo është lojë, se mos këta na përgjojnë dhe pastaj na dënojnë, dhe jemi në një realitet tillë ku shumica e njerëzve akoma dhe mbështetës thonë, shikoj, jemi me ju, por nuk mund të dalim parën, kemi frikë. Tjetra është forca e mesazhit. Sinqerisht, në mijëra njerëz që kam takuar, kam pas vetëm dy raste ku nuk dëgjonin fare. Të gjithë të tjerët, akoma dhe kundështarë, mbas 5 ose 10 minutash, thoshin, jemi me ju. Ose, maksimumi, shpresojmë të jetë kështu. Dhe nëse është kështu, me të vërtet ka shpresë për Shqipërinë. Këto zgjedhje sjellin një risi, sepse nuk do të votohet më vetëm për subjektin politik, po edhe për kandidatin për deputet. Cilat janë arsyet pse në këto zgjedhje bashkëqytetarët dhe politikë bashkëqytetarët në pak më tej do duhet të besojnë votën pikërisht kandidaturës suaj? Sepse unë nuk jam politikan. Sepse unë nuk jam i fort, nuk jam i madh, nuk jam i pasur, jam si gjithë qytetarët. Mua më prekin për ditë në rrugë, unë
kam përjetuar dhe përjetoj të njëjtat problematika si ata. Për më tepër, për ata që më njohin, e din shumë mirë që në çdo punë timen, dëshira ime ka qenë të promovoj, të bëj njerëzit të besojnë ke vetja dhe të vazhdojnë më tej. Ndryshimi do jetë i dukshëm, akoma dhe nëse nuk e fitoj këtë betej, si plan, po që sigurisht kjo ka të bëjë dhe me pjesën financiare, pra do duhet të marri rrugën e vetë, unë dëshiroj të ndjek modelin perëndimor. Pra, një deputet për mua duhet të ketë zyrën e vetë në qytetin e tij. Nga përvoja juaj, sa deputet e kanë këtu në Durrës? Sa deputet mund të takosh kur të duash, ose të paktën të shkosh edhe të depozitosh një ankesë? Me sa di unë asnjë. Pra, sepse dhe unë këtu jetoj, këtu përballë. Unë nuk besoj që një deputet mund zgjidhi hallet të gjithkujt, nuk besoj që një deputet është perëndia mbi tokë, por sigurisht që një deputet mund të jetë mbështetës i problemeve të vërteta. Pra, është ajo që thash në fillim, që Lëvizja e Re do të funksionoj me një luftë institucionale dhe jo me një luftë përçarëse apo populiste, pra edhe të ngrem njerëzit në protest, atë të bëjmë se të ndenjë, po duke ndjekur rregullat, dhe nëse bëjmë një luftë të tillë, njerëzit do e kuptojnë shpejt se kush jemi, dhe unë besoj shumë që shumë shpejt, për një, për dy vjet, ne do të jemi partia më e madhe në vend. Unë ju uroj suksese dhe falenderoj për intervistën. Edhe unë ju falenderoj nga zemra.